Për mendimin tem, Albin Kurti. Pse? Se ka punu, po më duket që diçka ma mirë është, pe që e ka marrë kë. Me sa për Edhe ata tjerë kanë punu, po edhe kë, po më duket që mirë është. Me sa për që? I nderum, jam në sheshin e Ferizaj për pyetjen, kush duhet i fitojë zgjedhjet e 28 dhjetorit? Kush do të fitojë? Për mendimin tem, Albin Kurti. Pse? Se ka punu, po më duket që diçka ma mirë është, pe që e ka marrë kë. Me sa për Edhe ata tjerë kanë punu, po edhe kë, po më duket që mirë është. Me sa për që? 60%. 60%? Po. I nderum, jam në sheshin e Ferizaj për pyetjen, kush duhet i fitojë zgjedhjet e 28 dhjetorit? Kush do të fitojë? Për mendimin tem, Albin Kurti. Pse? Se ka punu, po më duket që diçka ma mirë është, pe që e ka marrë kë. Me sa për Edhe që? ata tjerë kanë punu, po edhe kë, po më duket që mirë është. Me sa për që? 60%. 60%?